programa vion në mandatin. Basha, Basha e ti opozita në halet e vetë. Basha ka provuar në kurizën e ti, këtë që. A i shkoj edhe një hap më tutje, se sa shkon, po shkon kjo opozita e sotme. A i jo vetëm më bojkotoj parlamentin, mbushi sheshin plot para kryeministris, disa erë, jo një erë, ma dje u hodhën dhe flakadane, etjere, etjere. A i pasaj shkoj dhe në hapin përfundimtar më ekstrem që bojkotoj zgjedhjet. Djegjen e mandateve. Dogji mandatet, bojkotoj zgjedhjet, qa fitoj? Asgjë, faktikisht parlamenti vazhdoj pun, gjitha bashkit vazhdojnë pun me... Me gjitha të, është një situatë që ka ko që gjenë opozitën në problemet e saj, në ndasit e saj, edhe pse bëhen hapa për para apo pas, kemi dhe një qeveri që performon në mandatin e tretë, por që gjithsesi në kërkim të shifrave për antarësimet e reja, kërkim për ngulm. Kjo çfarë do të thotë? Ka një frikë, ka një ndroje nga 2025-a, apo thjesht siç argumentojnë ata për të zgjeruar edhe më tepër? Kjo fjalë e zgjeruar më tepër kuptohet shërben për propagandë. Unë që merr me numrat të di se ku rreth, ku fle lepuri. Ku fle lepuri? Sikur Edi Rama u vun kryet të PS-s, PS-ja dhe këto aleatët e vogla rreth PSD, PDS, PSV në thënjë, kanë qenë një tur me madhe partisë vogla. Partia Socialiste me gjithë këto aleatët e vetë, pavarësisht se në atë kohë, 2009-ën ishte në opozitë, arriti pothuajse të kishte 800.000 shqiptarë të votonin për këtë koalicion. Edhe në 2013-ën, kur prapë ishte në opozitë, për PS-n dhe për këto satelitet e vogla, prapë votuan bile madje më shumë se 800.000. Edhe në zgjedhjet e fundit 21-shit, madje edhe për zgjedhjet lokale, kanë votuar 800.000 për kryebashkiakët e për zgjedhjet nga Rama me dorën e vet. Pra, për të ruajtur këto 800.000 dhe si thua, nuk është thjesht se ndoshta e ka dhe fiksim Rama, po nuk është thjesht vetëm fiksim. Po duke e ditur se me 800.000 e ka po jo e ka praktikisht të fituar zgjedhjet. Pra, në qofse... Pra, nuk shqitë një asë një frikë, jo, tek... Dhe, puna është për Rama që të ambash këtë 800.000 ishën, se e kishe 800 në 2009, në 2013, në 2021, edhe tani, madje edhe në zgjedhje lokale, 800.000, për të ambajtur këtë 800.000, vidin tjetër, duke parë se që po ndodhë, duhet punë më aktive në teren. Dhe, në 100.000 antarët që ka deklaruar Rama që do jenë antarë aktiv, thjesht do zvëndsojnë, se mund të kenë, mund të jenë disa antarë të vjetër që janë aktiv. Dhe, ta mbaroj këtë, se thelbi është formula 7+1. Për çdo antarë aktiv, duhet ju të siguroj që 7 njerëz të ti, familjarë, miqë, shokë, komshi, ditë në zjerë të shkojnë të votojnë për PS. Edhe një pyetje të fundit, sepse jemi drejt fundit e duhet të kaloj me programacionin News 24, me që jenë, se jemi të kryeministri, i lakuar fort është emri vllai të kryeministrit, disa denoncime që vinë nga gazmend Bardhi, nëse i keni ndjekur zoti Zaloshnja. Në çfarë pozita e shihni këtë situatë dhe vetë kryeministrin nëse? Nuk e di nëse ka ndonjë faktori, se për këtë çështje mos gabojë. Konferencën për shtyp që kanë parasysh të zotit Bardhi. Edhe flas, dalje në media. E njëta temë është hapur para ca kohësh, madje është bërë dhe një gjyq për shpifje që e ka fituar Rama ndaj Bashës, mos gaboj. Edhe nuk e di nëse ka një element të ri dhe juridik flas, se shumë në media mund dalin, dalin e mund dalin, do vazhdojnë dalin gjithmonë bën akuzë. Ato që ka paraqitur zoti Bardhi. Nëse në SPAK ai ka paraqitur në diçka konkrete që SPAK-u e mendon se është një element i ri juridik, sepse përndryshe do ishte bërë kjo çështje me kohë, do ishte hetuar nga SPAK-u me kohë. Shikni problem këtu? Nëse ka element të rinj, jo ata që nga janë diskutuar. Janë dhe janë shfaqur deri tani në Bërë Republike, nuk shihni. Tani unë jam jurist se duhet shpreh SPAK-u. Jo, duhet shpreh SPAK-u. Në fjalë se në fund fundit ata janë. Edhe s'kemi nuk kemi prokurorit tjetër më të aft se ata deri më sot, pak në këto 30 vjet. Faleminderit shumë zoti Zaloshnja. Ishte kënaqësi. Përfundon këtu